Një lokal është djegur me ngjesin e së dielës 28 korriku tek rana e hedhur në Shëngjin. Sipas raportimeve të para, lokali që u doq është në pronësi të Pjetër Prelës. 55 vjeçari është personi që denoncoi skandalin me tokat tek rana e hedhur. Lokali në fjalë digjet për herë të dytë brenda pak muajsh. Sipas informacioneve, dyshohet për zjarrvënje të qëllimshme. Specialistët e hetimit të krimit në Komisariatin e Policisë së Lezhës referuan materialet procedurale në Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Lezhë për veprën penale, shkatrimi i pronës me zjarr e kryer në bashkëpunim, parashikuar nga neni 151 dhe 25 i kodit penal, pasi me datë 28/7/2018 në Shëngjin është djegur një lokal në pronësi të shtetasit PP, 55 vjeç banues në Lezhë, duke shkaktuar vetëm dëme materiale, njofton policia. Policia Lezhës po heton për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes.